Mirë, masi që nuk pajtosh me mendimin e Kleja si ishë banore, po pysim një shikuse, që është përshe këtë këtë... Valon, onë mënoj se Klevisi nuk është shumë tip i hapun me njerëz, edhe onë jam vetë qashtu që jam tip i mbyllun, edhe për mi kalëzu dikujna dosanet e mija personale, kom qef me njof pak ma shumë dikon, edhe mënoj që Klevisi nuk e ka pas atë afirmitet, atë mrena, atë qëçnime dikon qaqë sa duhet, por mi shpalos ato gjonat e veta të dikush, po tashtë, sa është i sinqert aja jedin vetë, s'kom përgjom. Albion, pak si me mjegull ma tha, qka duhet me pas një person tjetër që ti mja besu jetën tonë personale? Po, të e marë parasysh se edhe në vetë jem kona të mrena një lojes, edhe ka aty që nashta mujnë edhe me ta keqë përdora të mrena lojes, një histori të ndën ose nëse shprejesh me dikon. Qa se tu të që ta keqë përdora të erë se pas ke shok? Po se kishë, aty s'munësh me bo shok, nuk është e vërtet që e bën shok dikon që shdojt aty. Se ka me orë dita herët ose vonë. Si është të mundur që në një reality show nuk mundësh me bo shok e mundësh me bo të dashur? A, të dashur, mos në ngutë. Se nëse shok nuk mundësh me bo se loja, ta prish lojën atëra dhe të dashur, se dija mundësh me bo sepse mundët me qenë pjesë e lojës. Unë për veti edhe shok e kumpose keni në kumpose dhe shok edhe të dashur. Dhe më thonë përmëshe me bo shok. Amo, nuk janë kejtë si keni. Edhe unë së besaj që ashtë të se raport jam e keni nuk onë dryshe. Okej, atër nëse përveç të dashur e paske pasë edhe si shok keni. Po i bje që mund është me bo shok atë? Jo, Valon, s'mun është me bo, se onë kontaktin edhe raportin që e kun pas me kenin aty mrena, ka pas aty dishka ma shumë mrena njëve. Klevisi me bo dikon vesht si shok aty, ose si shoqe, s'ma merë menja që herët të avon nuk ja qetë dikush ose s'ja keqë përdorë. Mirë, po, vesht përdu me ditë për i sinqerisht, po, tash po marë. Dë më thonë, për me dasht me bo Klevisi kenin shok aty, duhet me pas dishka ma tepër, që shpëthu për me i besu. Ma tepër s'dohet me pas, po dohet me pas komunikimin edhe veprat e gjonat, për shambull që shëka keni me Klevisin, ata folin mes njoni tjetret. A i një mën shtrati asaj punën. O, Valon. Jo, jëm të pytë shumë seriosisht, sepse në shtrat bojnë ma... Shtrati nuk është vëtë sinonimi një mashkulli, një femna, po shtrati është aty ku shtrije që përshën trupin edhe të bjinë manë mëndime tja, përshemo me i shtrat jenë keni me Klevisin, po nuk i bojnë ma betet si me ty qysh. Edhe keni me Klevisin edhe këta kam posë dhe bote me zvete. Unë për shambull kur ju më konë me keni. Unë e mo nuk o dhe që se kesh një me shdo fjallë te amen, atërës po merë një seriosisht. Unë jam shumë seriosën këto ma bjetë e sonda. Unë, kur jam konë me kenin, ka pas në ashtë ta dishka që edhe më ka pengu, ose ku mujtë mi a thonë kenit, po s'kum doshtë mi a thonë, se kum pas njeri ta për temin, edhe s'ja kum thonë, a mu këta për diri sa s'kanë kështu na i faraporti, ma shumë. S'mujnë. Nuk e di unë për veti zbesaj që ka shushnia të brenda shpijes. Okej, ti te i kalojmë gjinit. Seriosisht. Po. Ti të i kalojmë gjinit, për me pas dishka ma tje, për me pas shok në reality show. Unë nësë besajnë shushni në reality show, jo. Nuk i besajnë asë shushni se Klejas me Kenin. Qfar piti? Unë në mendoj, Valon, që atë mrena mund me ka nëjë kush që për një mes jilët mirë me ty, nuk e ka veç në kuadrët lojës, e jënë dosane që zbom, veç në kuadrët lojës, po prapë se prapë nëse i vjenë mundësia që me culmu me qitë vetën ma mirë, ka me culmu. Edhe s'pesaj, të shoqnia brenda në shpes s'pesaj. Po, unë e kom një propozim, sonë të që këto mësime se që shbo shoqnia mrena aty, sonë të me shku me flajti aty dhe me bujt, edhe me imsu banor se që shkrijohen shoqnit. A pajtojnë i banor? Po, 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 po. A thanë gjithë po? Po, po. Se keni jo? Kushto jo, më kam qatë? Qashtu më du më do. O jeta i me! Klea, po tirë keni? Jo, e! Kishtë e për jetë me të me të me të. Klea, më falni se është, jemi gjithë shka live, shpesh muj me gabu lapsus lingua, da është ta me thonë Klea, po do me folë di shka. Po, atër edhe unë i kam pas raportet e mira me Kenin, po jam zënja të rejrë dhe me Kenin, që si kam besuar edhe Kenit. Si ke besuar? Okej, i kemi të qartë a gjonat, që ta dim kush, Antigon?
Valjan, menoj që shtrati,